Mira forca zjarrfikse po luftojnë prej ditësh me flakët e zjarrit që për shkak të temperaturave ekstreme në Portugali, Spanjë, veri perëndim të Francës, po marrin përmasa edhe më të frikshme. Flakët kanë përfshirë edhe resortet turistike, duke ju afruar gjithnjë më shumë zonave të banuara, e duke detyruar mira familje të braktisin shtëpit, tashmë të shkrumbuara. Situata mbetet në kufin të asaj që vetë zjarrfiksit e kanë cilësuar si post-apokaliptike në Francë, Portugali e Spanjë, shumë pranë Costa del Sol, ku edhe turistët e huaj kanë ndërprerë pushimet dhe janë evakuar, ndërsa në Bordeaux të Francës, 25.000 hektar tokë tashmë janë ndjekur. Në Portugali, temperaturat arritën këtë fundjavë në 47 gradë Celsius, ndërsa në Spanjë, i te kaluan të 20 gradët. Si pas të dhënave zyrtare, deri më tani mbi 300 persona kanë u burjetë nga nxehti përvolues i këtij korriku. Në Greqi, zjarri po i afrohet kryeqytetit Athinë nga juglindja dhe ishullit të Kretës po ashtu, me 7 fshatra turistik që tashmë janë evakuar. Edhe Turqia po ashtu ka nisur evakuimin nga dishullin juk perëndimor të Datkas, me mbi 500 shtëpi që janë ndjekur, e mirave që janë larguar. Vitin e shkuar, zjarret në juk perëndim të Turqisë shkrumbuan mbi 345.000 hektar tokë, në flakët më të mëdha të regjistruara ndonjëherë në vend. Flakët përfshin këtë fundjavë dhe brigjet e Adriatikut, me autoritetet në Kroaci që janë në gjendje emergjence. Kjo pasiera e fortë po ndihmon në përhapjen me shpejtësi të flakëve. Organizata Botërore e Meteorologjisë paralajmëroi se valja e nxehtit pritet të përhapet edhe më tej në kontinentin evropian nga java e ardhshme.